që do thot, atë që tham, po e bëjmë. Këta mund të votojnë jo nesër, pra deputetët votojnë jo. Atëherë qytetarët do të kenë si drita e diellit të qartë faktin që pengmarrësit nuk duan të hapin sistemin dhe duan të vazhdojnë ta mbajnë këtë popull peng. Ne sot këto hapësira kemi në dorë juridikisht dhe po e shfrytëzojmë eksaktësisht siç i ka kushtuar dhe ligji një për një, sepse fatmirësisht në ekipin tonë qendror themelus ka një numër shumë të madh juristësh dhe profesorës të së drejtës. Ne këtë do ta çojmë deri në fund, që do thotë nëse këta pasi mbledhim 20.000 firma nuk e marrin konsiderat vullnetin e qytetar, atëherë do të shkojmë në zgjedhje dhe do të përballemi me ta dhe do t'i themi qytetarëve, keni dy modele, modelin e këtyre pengmarrësve që nuk marrin konsiderat asnjë propozim nga qytetarët, edhe pse kushtetuta e parashikon, modelin e pengmarrësve të cilët kanë marrë peng sistemin dhe përmes pengmarrjes së sistemit kërkojnë ta mbajnë peng të gjithëve dhe nuk lejojnë që në këtë vend të eci meritokracia gara merita, dhe modelin ton, modelin e të rinjve, modelin e intelektualve të cilët duan ide të tjera dhe duan të demokratizojnë Shqipërinë, të cilët ton duhet hapur gara dhe për cilat do të përbahojmë në zgjedhje. Njerëzit duhet votojnë mes atyre që ndajnë thesin e mjaujt, këtu e 32 vite, dhe atyre që ofrojnë demokratizim në vendit. Atyre që e kanë bler votën me 50.000 e me 100.000 lek në këto 32 vite, dhe atyre të cilët nuk pranojnë këtë standard, por thonë që shqiptarët duhet jenë njerëz që duhet votojnë lidh. Atyre të cilët kanë bër aleancë me bandat dhe qeverisin me trafikantët, dhe është fakt që kryetar bashkish, deputet, 19 deputet legislaturës kaluar, ishin trafikant, ndërkombëtar droge, apo tutor të firmave shqiptare, dhe modelit të profesorve, intelektualve, qytetarëve të angazhuar, të cilët po bëhen bashkë për të përballu. Tani, mes këtyre dy modeleve, popull i duhet zgjedh. Unë i besoj qytetarëve të vendit tim. Shumë thonë që shqiptarët shiten. Unë mendoj që edhe ata që janë shitur për shkak se nuk kanë pas një ofertë serioze. Shumë thonë që ky vend nuk bëhet me shqiptarë. Unë thellësisht besoj që ky vend bëhet i jashtëzakonshëm me shqiptarët. Po, dakord. Sa është numri, themi, modeli këtej, në të majtën tënde? Ka problem, quaj nga të duash. Sigurisht është modeli i përkryer. Ashtu duhet funksionojë sot një shtet, ashtu duhet të jetë sot shoqëria, ashtu duhet të jetë gjithçka. Pra e pranoni që ne kemi të drejtë? Po dakord, se këto nuk i shpikët ju Adriatik. Jo, ne nuk i shpikëm, po ne po i themi. Është e rëndësishme ti thuash, dhe të kesh guximin ti thuash, dhe në një vend me banda si ky ti thuash në televizor, nuk është gjë lehtë besoj. Nuk është aq lehtë. Dakord, por le të themi sa të predispozuar ishe sot qytetarët, je në takim çdo ditë me ta, që ti besojnë këtij modeli. Pra që ata, se më the pak më herët, nuk shiten, nuk blien, por ama nga pamundësia ekonomike dhe janë shitur dhe janë bler. Tani sa të predispozuar ishe që dhe në zgjedhjet e ardhshme të vazhdojnë sërish të japin votën atje ku intereson dhe jetë ky modeli. Dhe kjo jo për shkak të dëshirës, por për shkak të pamundësisë, aty kanë vendin e punës, aty marrin rrogën e tjerë e tjerë. Tani ky është realiteti dhe duhet ta duhet ta shohim në sy. Realitetin po e marrim me radhë. Tani po e marr duke nisur nga administrata. Ju